Nën titullin Lufta Ime gjatë Shqipëri 1943-1948, vjen për herë të parë në libraritë vendase, rrëfimi ish mjekut ushtrisë italiane, Franko Benanti. I botuar për herë të parë në Italinë e viteve 70, kujtimet i përkasin një prej dëshmitarve të pakt italian, që kanë shkruar për çfarë kanë parë dhe jetuar në ato vite të luftës dhe pas luftës antifashiste në Shqipëri. Benanti erdhi për herë të parë me një mision të përkohshëm në 1941-shin për të bërë më pas pjesë e kalvarit që pësoi ushtria e Mussolinit. Në libër protagonist janë personazhe të kohës që nga Enver Hoxha, Nako Spiru apo Mehmet Shehu, të cilët Benanti njohë nga afër, duke serviru kështu të dhëna ndryshe për studiuesit e historisë. Pjesë e rrëfimit janë edhe personazhet real të filmit kult të para viteve 90, Njeriu me top, por edhe copsa nga biografia që Nako Spiru shkroi për diktatorin Hoxha. Është një mini biografi e Nako Spirus për herë të parë publikohet, ku Nako Spiru jep karakteristikat sipas tij për Enver Hoxhën. Një pjesë e rëndësishme e librit i përket periudhës nga Kongresi i Përmetit deri në vitin 48, kur autori ka qenë në Shqipëri. Pikërisht kjo periudhë është shumë e rëndësishme, ka pikpamje historike për të parë se si regjimi komunist arriti të marrë pushtetin, të konsolidohet. Dhe këtu ka shumë detaje dhe aspekte që njihen ose prezentohen për herë të parë. Arkeologjia prehistorike është e vetmja midis disiplinave që jep kronikën e ndryshimeve biologjike dhe kulturore për periudhat e gjata kohore. Në këtë aspekt, specialistët tregojnë se Shqipëria është një vend i pasur me të dhëna arkeologjike të kësaj natyre. Për këtë arsye, Ilir Gjipali ka prezantuar përmes këtij studimi në titullin Epoka e Gurit dhe Shqipëria, një hulumtim disa vjeçar, jo vetëm për vendin tonë, por edhe më gjerë, duke ilustruar shembujt me imazhe të zbulimeve. Përpiqem që të sjell të gjitha të rejat e fundit në lidhje me zhvillimet që ka pësuar, domthonë kjo historie thellë e njerëzimit në shkallë të përgjithshme, një herë, pastaj rajonale për Europën, për Ballkanin dhe në mënyrë të veçantë për Shqipërinë. Kështu që njerëzit tani që janë në kontakt me shumë informacione, këtu mund të marrin informacionin bazë dhe shkencor dhe të mësojnë për kuriozitetet më të mira që lidhen me historinë e krijimit njeriu. Me 40 milion kopje të shitura në të gjithë botën, duke ja kaluar edhe Harry Potterit, Pesëdhjete Hijet e Grejit është padyshim libri për të cilin kudo dhe kushdo flet sot. Romani shkrimtares britanike I.Ell.James vjen tashmë edhe në Shqip, duke na prezantuar një rrëfim me nuanca erotike të marrëdhënies mes një 22 vjeçareje dhe një biznesmeni të ri të suksesshëm. Në radhën e librave të rinj vijnë në Shqip edhe kujtimet voluminoze të ish sekretarit amerikan të shtetit Donald Rumsfeld, si dhe libri ZI I Revolucionit Francez, një përmbledhje shkrimesh e analizash nga specialistë të historisë. Mes autorëve vendas publikohet kolana me 4 libra e Martin Camaj, 3 përmbledhje me poezi e lirika, si dhe 6 tregime. Ndërsa autori Besnik Imeri sjell epiri Nje Histori Pellazgo-Shqiptare, një ese historike dhe politike.